Yo, përshëndetje shqipe dhe mirë se ardha tani video e ripërgimi. Mirë se ardha shqipe te loja Midnight Tales, volumi 3. Është për Krishtlindje dhe për vitin e ri, domethënë për festat e fund vitit shqipe, domethënë me baba dimër atin këto senat. Kështu që shqipe, është një lojë besoj pak më e gjatë se lojrat e tjera që i kena luajtur kësaj firmës. E kanë qenë diku, nuk e di, gjysor ose më pak se gjysor. Mirë, po që kjo i kom duket 3 loja në një. Atin 3 pjesë, 3 story të një lojë. Domethënë është pak më e gjatë. Kështu që muj me thonë që edhe është loja e fundit për sa i përket vitit 2023 për vit ri. Domethënë, s'po them videoja e fundit apo lojat e fundit këtij vitit. Mirë po, sa i përket festat e fund vitit, a dinë edhe ka mundësi për shembull pi u thëmë në urime festat e fund vitit, domethënë me çet video shkaku se është loja veç për vit ri. Është horror për vit ri, a dinë. Kështu që besoj që ju që keni me pa edhe ma vonë këtë video, për shembull me 31 dhjetor ose me 30 ose një janar, a dinë, ta më thonë pi tash shihni sepse lojrat e tjera që ndoshta komi lujtojnë s'ka me pas të bëjmë me baba dimër, mo që kjo është e fundit, i kena lujt ndukët dy loja me baba dimër dhe i tash, që kjo dhe me thonë është e treta për qëtë vit, kështu që është e fundit për festat e fund vitit, kështu që shqipo është një loj pak ma e gjotë, kështu që relaxoni, shtrijuni në kauq, merrni diçka me ngër, me pi edhe po e lujna këtë loj që është horror edhe shumë e lezesh me shqipe me vit ri. Vitiri, vitiri. Ok, të më thonë, dijet shqipe është nga firma që, nuk e di, që kje firma shqipe. Ok. Që apet ma pas kanë përmen në emrin shqipe, shikan aty push, ta ulan ta bozaj. Apet ma kanë përmen në emrin tem të loja. Ok. Qëfar sensitivity. Ok, ta shina ta mon, vetëm tja bëjna pasë dy. Ok. Dhe me thonë shqipe është loja për vitri. Dhe me thonë shqipe viti ri o shumë i lezit që me di për krejt. Unë e shqipe mjë kalëzut drejt. Kur kam qenë i vogël, po mene kur kam qenë ma i ri, gjithmonë vitin e ri e këm prit di që shumë jem gëzu shkaku që aju ne nuk e festej vitin e ri që është fest. Adin nuk e festej, po du qysh është që po hina ndryshimi vitit, adin. Ok, vetëm pak. Dhe me thonë moj me thonë që apet është sensitivity shumë nalt. Ok, pëse që on tash mirë. On shumë tërë. Okej, dhe me thonë nuk ne kalëzë shqipe kur gjonë për këtë lojë se ku jena qka po bojmë. Po mazi po mujën e me po kukë shumë në shpi, adin në shpin tonë. O, zëtë sa lezet, që kanë e bridhin drita dhe viti 3, let's go baby. Ho, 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 sa lezet. Vesh pak, sa rova shqipe mi kalëzë di shka. Fjalla Midnight Tales i bjerë prallat e mesnatës. Për shemëll pralla ju pedini, dhe me thonë kur prindi të kalzan prolla, për shembull ka qen 100 u ec rrugës edhe ka shkel slepi. Do të thonë që është prolla, a din? E më duket. Excellent, I'm going to tell Sofia a story. Shumë mirë, kam i kallzu Sofis një story. Kush është Sofia tash? Mos është, vesh pak, mos e mund e nona. Aha, Sofis, vesh pak. Oj Sofi, kush ta ka? Vesh pak. Sofi? Okej, okay, jashtë nuk po del, ha. Vesh pak, cilës Sofi më kemi kallzu ti? Vesh pak, mos është, a mos u konë dhomë, a, që dhomë atjetër. A, fmi, stem. Merry Christmas, my daughter, daddy will read your story. Ajo, baba ku këmune, po thot, gëzuar Krishtlindjet, po thot, baba ta kalëzën të një story. Oke, okay, u luktu. Ka qenë një dhelpën edhe një kaprol. Kaproli ka thonë dhelpënës. U lëmë e këtu se pëta. Oke, okay, vesh pak, aha, oke. Okay. Qëfar muzike lezishme. So let's start our night of Christmas terror with the first story. Êshtë pa që ako kjo fëmija jem këtë maskën? The doll, it's about a girl who hated Christmas and needed a lesson to learn how to be a good person. Aha, okej, okay, vetëm pak. Da me thonë shqipe qysh ju thash që ke loja i ka tre loja brenda. E prallat e vitit. Okej, okay, vetëm pak. Dhe me thonë shqipe, tre prolla dhe dollë. Ok, ta shë e shpjegaj që a bëndur.
Okej. Okay. Do me thonë shipe që ata prollat që unë pja kalzoj djallit tem apo vajzës, nuk e di a ke djall, më duket djallke, që unë pja kalzoj djallit tem ku kanë çeta prollat që na kena me lujt. Për shembull, prolla por, ku ka loja por, apo kuptoni, do me thonë tre loja, tre prolla. Okej. Okay. Dhe me thonë prolla e por, apo loja e por, ku ka kurun e jem një vojzë që ku këm të punu e dikun. Oke, okay, që kjo është bosi? Jem i gzum, po thot që ti jetu e dosh punën. Falem derit, po thot që e ke marrë këtë punë. On është, jenë kryshlingjet, njerës të vinë këtu edhe shkajnë, po thot, on është shumë mirë për me bo por. Oke, okay, ku ka petrel, ku ka beziska, po. Nuk... Unë e pithëm këti tash, nuk më duhet mu... Nuk më anin shumë për kryshlindje, po mu më duhet parët edhe... Se babadimi nuk mi pagun mu qirone toksat e këtu. Okej, okay, po thët, bosi, falem derit, Kate, e kum gjithë që të babadimin, po thët e kishin gjujt njerës për joshta. E mora, po thët, unë edhe... E pruna qëtu. Babadimin kukolla, që ki për mas, okej? Okay. O, oh, unë e pitham, po më doket pak i frishëm, po ajtë se mirë jam. Bosi po thot, po shkaj po thot tash se familja është të mprit, gëzuar kryshlindjet, Kate. O, oh, shimi, farema poska, Karim, Karim Benzema, ajtë, ecë, qau, okej. Okay. Vesh ta bojna poso 2, mirë. Da me thonë, shefi jem po shkaj në shpi tash se pepresin familjart, ha? E mua po mpresin familjart. Vesh pak që kjo është baba Dimri. Oh my god, më sosh më i vërtet. Aja i vëltit! Ho ho ho! Nuk e di shipe, po... Kuko... Uo, sam tute pe nonën! Okej, okay, dhe me thonë, kur po hinsha të dira, po bojnë ka zilja. Tingling, tingling, okej. Okay. E, që kjo baba Dimri... Pasha, rëf, kuqa i dyshimt, okej. Okay. Mirë, unë dhe me thonë, du të me punu qëtu, apo? Ta në vesh du të mi prit njerës me orda, po? Vesh ta shikaj pak venin, okej, okay, qëtu... Aha, këtu ko ka banjoja, ha? Okej, okay, një banjo e bukur. Super, vesh ta kontrolloj pak vendin. Okej, okay. Tash du t'mi prit njerës me orë këtu, apo? Ta kështu... Okej, okay, dhe me thonë paskar një mishteri. Ky vesh vjen edhe vetë e mbush, apo? Këtu apo du t'mi ambushone, nuk e di, bese që vetë e mbush. Ky se... Vesh në Kosovë ta mushin vetë, a ke po shipe. Si të mrejnë aty të petroli, as një sekund vesh ku t'vjene aty. Sha pëtën, a benzina... Okej, okay. A këto jashtë në qytetet e, në qytetet e është me mushish vetë, është ka shë pagu ish vetë. Mu bo adhe në Kosovë që është në Shqipëri për me mush vetë njerës t'ikin kitë. Okej, okay, vesh pak që ako mërë kënë qafë, që ake qitë në qafë mërë qerop të gjyshita, kostumerë. Këzore, kësh lindjet vojzë? Falim dirit, burë! Oshë një ditë e mirë njeri, unë e pithëm këti, qësh mu i me t'një muti me qerop në qafë? Ma se thuj ato, po thot. Kryshlindjet është një ditë për mi nikmu njerëzve edhe mu konë ma njerëz të mirë. Une e du ma gjinë e kryshlindjeve. Ma gjinë? Unë jam i luntër për ju, zëtri, qysh mu i minimu? A mu i minimu me na i gjonë? Po, 10 bucks, apo 10 euro, dhe me thënë te pumpa 2, të lutëm. Bjeri parat, okej. Okay. A jam ushi vetë, a jam ushi kjo vetë, vesh pak. Aha, okej, okay, vesh për mjesha parot, kjo vesh e pas ka mbush, që shtash edhe unë. Ej, shikane, apo mush me ble qëtë papadimin? Mere be qëtë papadimin se pashara pësot të mudosh, mose... Po më duku që mi që diqem kjo i farë. Okej, okay, shipe pja u japë fjallën. Sis qohë që kjo papadimri edhe mu bo njëri unë qofën e iki. Buq, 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 buq. Jo, valla, s'ko ka i vërtit. S'ko ka i vërtit, shipe se s'po kish. Për tja kalzej një prol nashta kish. U kon një baba dimër edhe një nona dimër. Tani edhe një djali dimër ishin kon të festu. Tani gruja apo nona dimër këtu bon një dark. Edhe e darka u shëndru në magjin. E një magjistari. Edhe mos anin. Okej, okay. Mos bajnaj gore shipe se nuk kon shtë i vërtit. Më kjo unë jem tranu o bëdoll. Unë më duket vetë me veti jam. Unë më shumë vetin jam tojt. Trash cans are full, I'm going to empty them. Janë mush në beturina, duhet mi pastru, po thot. Aha, qita. E ku me qu këto? Duhet me qu, vesh pak. Më duket e ku më po, ku është taj veni për në beturina që tu përjosht, apo? Okej, okay, dhe me thonë 4 cupa. Okej, okay, a pat në veci? Po.
Okej, okay. Shep e sa punëtori janë. Baba Dimër, që aty me nejt, ah! O, be, pasha rëp, si mos qohë që kjo qafën e ikjone. E kam një farë ndinë nëse kam o qohë kjo farë... In the middle of Christmas and I'm picking up this disgusting garbage. Bash notën e... E kryshlindeve dhe po thot kje vajzë, unë të pënu të jekë mbetroinat. E po tash, oj vajzë. Era po vjen po thot. Po, ma mirë me ordhë era e me fitu pare, se sa mos me ordhë era e mos me fitu pare. Ma më që ashtu be baba Dimër? Okej, okay. Ashtu ja ka ordhë nëj kush. O, dikush në të ordhë. O, kush omër kjy? O, kush është më kjy që po jetë shu? A ta ka hongër qeni komëna? O, djallë. Që shko pojka, ej, kush të ka ro mërë në prallë qo... O, a është me gjaka po më duket? Okej, okay, nuk e di shqipe po ta... Që ku ta ta mush me ma mush kjerën benzin? Po të s'ki kjerë, oj... A, beggar mërë koka, kësi lyps koka. Ha, këta lypsat bëjnë me qëllin që shto... O, oh, pe pare pe se s'kom. Okej, okay, a gara po bëshqipe se du t'minimu këty neve. Shta shem kjo, a është për një me që asë jam osë është falc. Gzora kryshlin djetë vojze re, a mush me një mur një njeri si une, që jam i varfër edhe jam i uritur. Mi mroma, zotni, më falë, po jam të punue. T'lutëm, jam shumë i uritur, vesh po du, dishka ti me më thonë me hongër. Më falë, zotri, nuk muj, shefi jem është shumë strikt me poret e tina. Dhe me thonë, shipe, s'ko qef, me dhonë, më bo humanitor. Ku e ki po thot spiritin e kryshlindjeve. Okej, okay, t'ju kalzë shqipe dishka se nashta nuk e kalzane që ton Christmas spirit, Amerikanët e përdorin për kryshlindje kur ti mledhin dhuratat e bredhin kinse shpirtri ju pastrohet, ju qetësohet. Kjo po thot, ku është qaj që ta pastron shpirtin? T'lutëm shko jashtë, dil jashtë. Okej, okay. Dil jashtë më qa batanin ty ku është Qërë be që shetë cka, me qëllim e cka. A, oj, ba, oj, ba, Dimër, a mush me rrë shkelën be qëta. Qa të bëmër? Qa të bëmër? Qa të bëmër, gë? Vesh pa, qa të bëmër, ba, Dimër? Ej, ti, a, mës kërë shetë në banonë, bë dollë, jë bë dollë, ti. Ba, Dimër, qa ke të bëmër, gë? Farë bë dollë. Crazy old man, një plak i keq. Valla bash plak i keq. Ku bëti që është puna këti. Që ta që ajen me qumësht, ha? Ta shem ku po shkën, vesh jem kurjaz. Ajt, mërë. Në shkën ku të dën. Okej, okay. Vesh pak. Bobe Dimri ka këthy kryta nina. Pasha zotin, pasha Allah. Ne ka këthy kryta nina, Bobe Dimri. Edhe durët. Vesh pak, aje kukullti, po e këmë di që si e kukullti, pe ta kojsha e njona ndimër ta kojsha ti, ku e ki njona ndimër ti, ku e ki gruë ndimër, ha? O, gjotë kjo kjerë. A, baba Dimër, e këmë di që ka me lëviz kjo farqeni. Pasha, rëp, me bon, dishka baba Dimër, si s'ta kojnë, a kam nëj sen shtu be. Mas po i shqipe du të shifit, mja shojt, nonë, o, oh, një vojzë kukë. Oke, okay, vojzë a shqipe nuk jenë të rëzikshme në përloja. Po me nej përpos aty në qenë si loj shtriga. Oj, vojzë, mos shkate Baba Dimri, mos shkate Baba Dimri, ik t'i knina se... Jasmini kuka, po thëtë, kja kukull po thëtë në shumë e frikshme, po do këtë si e vërtit. Që i spot, shqipe, apëshe? Vojzat nuk rajnë. Onshtë e vërtet, pi thëmë. Amo shefi onshtë tranu pak, atin edhe e ka prun këto pi petruinave. Dhe tëjra, po thët e pun pa dyja mush me mush. Okej, okay, a dëvy nëjë gjon tjetër. Jo, po thët vesh naft ku mordë me marë edhe natën e mirë këzuar kësh lindjet. E falem deri zonjush natën e mirë edhe ty. Bja i partë edhe. A mush me marë që të bab... Oh, e ka këthë kryt ka une! Pa sharëm kryt ka une! Ua, baba Dimër! Qap e këthën kryt! Uj vojzë, thire policit, thuj policit, a mu ishtu i me orë shpiteme notën, kur si e mune atë... Baba Dimër, pasha rap, që që shi manduret, be, që shi manduret, kishe së pëtëshone, po e di që e ke këthy kryt ka unë, orë syzi. Okej, okay, nuk e di shqipe, po Baba Dimër, jo nështu lujt, a i gare me njeve, mdukët, a, mës për dhët qipë sa mi dhonë mëre, po sun për full, kjo, hehehehe, sa për full, se, sun, vëshpak, mës konaj se në vecej mërë, se të ke loja horror, qasë mundet me ndodh.
Që tash ku të kthejmë këtu sësh babadimri aty. Ajo, alo ku ka këtu. Okej. Nuk e di shipe po pasha rëp. Vesh pak a mu i bile mi a morë që të dhurotën qëtu. Babadimër, a mu i me ta morë dhurotën qëtu në ty, ha? Ha? Okej. Vesh pak qonë kërkës. Oh, shit, that woman spilled gasoline on the floor, got a clean. Oh, e ka derdh gasolinën këtu, ajo femna. Të betonë kër ka qitë benzin. Pa, dish me sa u shtrejtu benzini. Uj, budalic, a dish sa u shtrejtu benzini. Ku, far, budalic. Vesh pak, ku e kam aton që e fshin. A, bucket, I need to fill it with. Duhet me mush me uj, po thot, vesh pak. Qëtu, apo? Okej, nuk e din shqipa je femna se sa shtrejnë të është benzini. Okej, vesh pak. Shqipe, men t'i kom të qaj far babadim, jo pasha rëp se kom e ndole, kom unë qu, kom e hejt, saj far. Okej, shikane shqipe tash, ku t'jem këtu sënsh babadim, këtu. Ajo, alo, ku ka qitu. Mas pëdush me ta fut ftyrve me uja. Okej, shqipe, mas i besen i babadim, këtu. Mas i besen i shqipe babadim, se pasha zotin babadim, atë janë. Vëshpak, a mo dhe ka Rozilia? I swear I saw that doll moving, it must be the wind. Po thot, pasha zotin e posh se që ky babadirmi e këthaj kryt, ana është ta pi frymës me se ka këthuj. Qar pi frymës me re ka këthuj pra një mesu në e di pi modit. Që mra pet e këthaj. Kje je pre nonën, o babadimer. Po e ti që je i vërtet, or. Oke. Oke, nuk e di shqipe po. Mazi ky po luna i gare me neve. A mu i be me thirë shefin mi e thonë, o shef, ku e thët hen, ta ve! Qësh! Ka e pron babadimër të vërtet këtu. A mos është kukull këja. Njeri kom rena marë e qëfar kukull. Fta që ropë, mja morë, mja shtin. Okej. Okej. Da du të pak me shiku vendin këtu, a kona i gjon, okej, këtu dritarja. Këtu kur s'ko kur gjon. Ka që ke shqipe për këtë video, shpresoj ka pëlqy kjo loj edhe do shimi shumë shpejt në video të rallë që vinë. Dhe me thonë shqipe masare në me bo like, subscribe edhe ditë në... What the fuck? Dhe të tisa pëjtit më të bitë të peke me ki... Oh, shit, I'm getting scared. Oh, po thotë ndo këtë ka marra i lypsi babandimër, për farë lypsi mëre. Babandimër ka ik ma ka nëllë dritën, vështë në pak. Ku kollë drita këtu be. Pasha lep ka dinin e kush ku kollë drita këtu be. Vështë pak. Vesh pak, ku është drita që... Ku kolë drita këtu për jashtë? What the... Qa më gjithë kje muzikë? Shumë muzikë është të bon! I like to move it. I like to move it. I like to move it. You like to move it. Okej. Da me thonë ta shqipe është prolla e dytë. Qaja ke prolla e parë. E prolla e dytë ku ka. Jo, alo unë si ja kum kalzo fëmis. Ku kom konë shqipe tupi birra. Okej. Ku jem konë tupi birra edhe nuk e di fëmis tem qaj ka ndodhë. Këtu do me thonë jena në shpish këta këshu shqipe fëmin mas pari. Oh, ma kam byll derën fëmija. Ah, kodin, po... Padlock, vesh pak, që shmër fëmija... Që shmër fëmija jem, ma kam byll derën, që shmër babës mi kam byll derën, a? Ej, a di shka shuplo ka tre gojës? Oke, jash nuk po del. Që ku e pas kalon këtë librën e prolave, vetëm pak. Ah, që kodi? Ah, 616. Oke. Ku ka shqipe kodin njënë si kur firma që ka vish pak. Aha, okej. Dhe më thonë 616. Huh, që... I'm going to get that book to read the story to you, my dear daughter. Ko me marrë librën e me t'kallëzu po thotë që si prallë, vish pak. Qenë me këta miskuja këtu a koke dhija? O, djallë, që ki marrë babë kështu, që ku po s'ka bo nevojen, o... Vesh pak, mos jam tuaj mojt peng mërë unë djallin të em. Oke, tja kalzi shqipe tash prallën e dytë këti. Ta shqipe është prallën e dytë, qaj e prallën a parë ke luaj a parë. Prallën e dytë ku ka Christmas, let's go to our second story, our Christmas will be perfect. Prallën e dytë është... E... Darë ka i kryshlindjeve. Pe kalzen i story të dy djenve që ka një... Se në lezova këtë. Dhe me thonë dy djemë kokën që kanë hi, më do këtë në bela, nuk i di.
Dhe me thonë po s'ka të bëj me darkën e kryshlindjeve. Dhe me thonë që hajnë dark për kryshlindje dhe... Oh my god. Ok. Ok, dhe me thonë kukmi... Une edhe një shak, që po që i ka marrë ki. Ky po më thët mu on shumë ftohtë o vlo. Adin... Ajde bona... Normal mo me këtu, adin ajde adaptona. Aje po thët, une pi thëm t'ja je i sigur që kje nuk nashtin belonive. Ok, më do këtë po dhenë me hinë dikun këta. Po më thët ky mu që co vlo na vynë vetëm një pajnë. Si një cevi vogël. Nëse nuk e kena aton, kome na myt neve shefi. Aha, po s'ka një me vjallë mduket. Po dojna me hi me vjallë. Unë e pithëm këti ko shumë pajnë sa këtu. Nuk mundet kërkush me na po. Nëse njona i. Nëse njona, dhe me thonë. Nuk mujnë me marrë vesh. Nëse mund nga njona. Okej. Okej, po thot, shkot ti, po thot, unë e po të presë që... Jo, unë e pithëm këti, shkot ti, unë e po të presë që tu, se s'po du me mnjek qaj e plok i mu. O? Okej, rikë tu, po thot ti mu, oj lup, unë e po shkaj vetë, po thot, këthejna pas pak minutave. Okej, vesh të apaj pas të dy. Vetëm pak. Ky, shok i em është të shku? I need to wait for Marky to come back. Duhet me prit Markin, po thot, për mu këthy. Okej, jene tuaj po shqipe. Na që ku e kena kjerrin. E, njerë po shkon ky. Tani ku të këthejet ky me shku une. Qka jena tu dosh me vjadh mëre mduket. Qure jem tuaj po i shqipe. Pik tu jem tuaj po adjolin. Shikon atje. Oh my god, okej. Da me thonë shqipe që kjo është për kryshlin djetë knoq. Shqipe për kryshlin e ku të vjadhe. Shqishtu. Let's go baby. Që të shqipem të e prit shokin tem. E di shqipe se kret kanë vjallë që shto me shok. Kur bohën dy shok të ngush shqipe. Vesh paka muj. Oke, s'ma muj isha me shku për mas. A i kena dhe naj shok tjetër në kjera vesh na jena. Bese që vesh na jena, s'ko tjetër mu. Okej. Marky, Marky. A mujte me vjallë naj sen o vlo. He's taking a while, I'll wait a little longer. Oke, jon shtu vënu, po dhe të pres, halo. Private property, no trespassing. Oooo, është një prunë private, po dhe të shkot të i kalim. Shikane shqip, edhe po shkrunë këtu private, edhe na po hina. O zët, qka jem të bo, une bo është të mpritë mund shpi, e une të hi me vjallë këtu pojpa. Vëshpak, nuk e di qëfar pojpi është, taj cef pua mu qëfar civ, jo është si loj fylli, s'po di shqipe qëfar pojpi është, po pëse që është, ndo është është dishka e shtrajnë që na mujna me përdur, na është ta për najgjon. Okej, po thot shumë o vënë nuk be Marky? Okej, po duka me prit Markin, s'po bon me iun e të tje. O Mark, shumë o vënë nuk be mërë vlo, që borë të rosa lezet. Okej, kjerën e kena lonë në dezer. I shkon ma mirë me ndalë, se dritat po bënë shumë... Mark! Shit, I'm going to look for that asshole. Ah, shkaj ta këshuri se ku ka e taj qenë. Okej, tash dhe me thonu në po duka me shku me këshirë ku është, ha? Oh my god, okej, Mark! Ua Marky! Qka u bu mërë? Aha, mu prish kamera pak shkako që kjo djali u tut, vesh pak, pikuj po tut është mërë? Mos u tut mërë djali 10 meter. E të smërë mos u tut se Marky që tu nashton është dikun ka jetë. Oh! Why are you here? You're trespassing on my property. Qka jetë u bon këtu po thot, jetë u e te i ka lu prunën teme, po thot që ky plok i qel. Më falë zotri, pi tham, jem të e kërkuve shokin tem. Nuk mujsh me nejt këtu, unë e pëthiri policin, po thot ky qili. Kluta mëse bëjnë këton, pi thamë mëne, se na unë jem të kërkuve shokin tem, jem të e kërku. Shok yt nuk është këtu, shko largë, ose kime i vujt pasojat. Qili... Kesh mërë të ulandë. Okej, po shkaj pjë thëmë këti. Aha, vëshpak. Vëshpak.
Ky po më thot mu shoku yt nuk është këtu. Ej, ecë më sapo të kapë sapo të rruaj në krye. Ej, fare po doll. De ma më shokin këtu. Qyre fenerin. Oh, oh my god. Qa ti unë shok jem. Të qa e veceja unë qa të thire. Thire qa. Oh my god, qa me bon mër. O shok. O shokin me kanë zonë mërt. Vetëm pak. O Mark, më falë, o vlo, po... What? Ish pak, a du të më këthyr të ashtu në të kjerë, dhe... Na... Sko shonë, ish pak... Shit, where are you, Marky? I need to go back there and find him. Ku je, Marky, du të më shku prapë edhe me lypa ton, vish pak. Okej, okay, a petë po du ka më këthyr aty, se fok ti pe bën... Që kisha i burri më tha mu me ik. Po në kërë ktheva këtu Marki su ka këthyt. E me thonë apet du të me shku nëse që ati është Marki. E që këtë qelim do këtë mës më kanë zonë shukin të Marki po vi vlo. Vesh këtë qeli ishko gja. Oke, okay, su ka qëtu. Nuk ku ka qëtu shipe, shikane. Nuk ku ka qëtu qeli. Po s'ka ik. Ta shë qëtu në vecej mës është. Pak, sëm pa muj me hap dirën. Oh, që mërë ku pas ka flashlight. Oh, flashlight edhe kësi dona. Mësh pak, këta donat a bën mimojt në dora. Mësh pak, oke, këta donat që i pëpësej kam në dorë për me këput në doket që dirën. Që është me që qëton. Oh, ka me marë Marki nëne. Oh, Marki është vlovijem, okej. Pasha rëp gjak. No, ma ka mbyt Markin. Shit, there's a lot of blood here. Po, është e vërtit ka shumë gjak këtu. Mark! Oh my god. Dira, është e mbyllt. Oh, Mark? Oh, Mark? A i këtu? Ok, vesh pak, dira, është e mbyllt. Mos ka mbra pa shpiz, diçka ju. Mos ka qëtu në isen me... A i një tu të gju diqka? Petëm pak... examine? Excellent hideout! Ha! E gjitha qilësin! Ha! Oh! Okej... Okay. Oh my god... mozët... Marky! Ku i o njeri? What? Qa pas kam bon këtu mërë? Ako na i sentu kjo brejt dhe viti 3 jo kur gjon oke okay, vish pak. Qëtu më doko të konë një dhumë sekreta apo? Oh, qëfar gjoki qëtu brenda në duhet më konë Marky. Mark? O Mark? What? I mora qelsa të kjerit. I mora qelsa të kjerit. Duhet me ik piktu po thot. Okej. Okej, vish pak. Duhet me ik shqipe me shku të kjerit po thot ma shpejt. Aaaaaa! Për masu të mika durit! Oh my god! Vish pak, anë të mnie. Okej, okay, dhe me thonë Shqipe nuk po muj me këtë kryt për maso është mas meje. Dhe me thonë duhet me shku në të kjerë. O, oh, zoti malë. Ma shpet, ma shpet, ma shpet, ma shpet. Ma shpet, ty pi kjerë, ty pi kjerë. A myti a ika? Okej No, pas ka në zonë! Mom, and I were looking for company for Christmas dinner. Unë edhe mama jeme po thot e kena lyp dikën për me na nejt në tavolin edhe na me ongër bashk. Ajdoj na krejt si familje në tavolin po thot. Falim dhe zotit për ushqim edhe për shok të tun.
No, më kanë morë këta. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Dhe me thonë shipe story kuka që nuk pëmujshe me hika din. Dhe me thonë edhe pse shkova të ki rej apet po të kopka ky. Ta shon shipe prolla e tret, loja e fundit. Loja e fundit. Oh, një letër. I 25-10 1988. Një aksident shumë fatal ka ndodhur te rruga 315 ku i kalon dy të vdekur bash natën e krishtlindjeve. Një pianec që ka qenë duke vozitur një shofer ka godit dikën, po thot. Personi vetëm që ka shpotu ka qenë shoferi, gruja ti edhe vajza që kanë qenë në kerr. Dhe me thonë vesh shoferi i poska shpotu, e vajza ju poska, i poska vdekje dhe ajo, edhe gruja. Okej, okay. Një lajmë, shpak, që shbe toiletim shel, kush drejqin e mshel e toiletin shpitem. Qapet. Eja, bon me ditë që të ndodhë mërë me këtë djallin tem, kjo koka ismunt. Okej, nuk e di shipe që të ndodhë me këtë djallin tem, po sa herë po du me hop derën të kjo. Ok, dera është e mbyllt. O, oh, ma hapi dikush banjon. Derën e banjos. Ok, nuk e di shipe, po jem të po iluzione. Jem të po iluzione, kështu që ta marrë librën edhe t'ja hapi derën edhe t'i lexoj djalit tem. Ajo vajza jem, më falë shipe se vajza kuka. Përshënditje vajza jem, ku mord me t'lidzu prolla baba ty. Nuk e di pse kjo vajza jem i paska lidh kon me zinxhirë dhe maskën ftyre ka. Nuk e di shipe për shka po prolla e fundit që pja kalzej vajzës. Super trash man. This is, kjo është story fundit, besej se që to kime dosh po thot. Ok, story funit që i pe kuka, është një person ku kanë qenë dy persona të luftu për një lodër e krishtlindjeve. Dhe me thonë, dy persona kanë luftu për një lodër. Lodër e fmive. Aden, për shembull, ai i ka thonë ma jep son shte jemja, kjo i ka thonë ma jep son shte jemja. Dhe me thonë, super trash. Qka e pas, ka ma këtë ringtonin e Nokia's. Ok, të me thonë më thiri shipe e dashura. Dear, ok. John, a i ke gjithë kukullën për djallin tonë. Ok, kuka gruja jeme, po s'ka thonë mu, une kukëm Johnny. Hey John, a i ke morë kukullën për djallin tonë. Kukullën, a, që shmer djalli me kukullë me lytë pa më sofema naja. Une pi thonë kësaj, jëm të dyqoni fundit për mja morë qatë lodër. Sepse këtë, sepse të këtë dyqonat e tjerë s'ka lodra mu. Okej, okay, mos ara po thot mja morë djallit ton qëtë lodër, sepse djallit jon po thot së murët, në qofë se nuk ja morë qëtë kukullën që quët super njeriu bërlëg. Okej, okay, për nime, super njeriu bërlëg, e po s'ka jem... Okej, okay, unë e pithëm kësoj se në qo se nuk e gjojnë qëtë dyqan, më falë shpirt, po s'kam ku me lypë mo, se krejtë dyqanat e tjerë s'ka aty mo. Më sajtë në shpi, po thot pa e gjithë këtë kukullën. Qërë shqipe gratë, qërë t'am shelin gojen, më s'ga bo me orë shpi se t'am shelin dherën. Unë e vi. A, ma më sheli telefonin. Ha, ma më sheli telefonin rës... Okej. Okay. Qa ju ka tek për me qëtë kukullën vesh pak... Ha! Që bashkë që kjo njëri shqipe e pas ka qëtë kukullën djali jem që pe dë, super trash man që qëtë kukullën pe dë djali jem. Ej, përshënditje me telefon ti njëri, a bën qëtë kukullën ti jap sa... Oke, okay, s'pa full ka kjo. Oke, okay, ku marrë shqipe të vendi lodrave të mive, o, oh, qëtë avionin... Po, vend se me lujt djali jem me avion, që me qa lujt me... Te e farë bëdoll djallë, merë qëtë kukullon, që sa e mirë kukulla. Okej.
50% zbritje pas karo që ky farë super trashman. Okej, të folje me shicin. Mirë se ardhi te dyqoni lodrave më të mira në rajon. Ju lutëm zëtri, jem të ilip një kukull që quat super njeri ju bërlëk. Po, e kena ato, zhdo kush e dënë që ato, po thot. Po, për, po na, s'kena mo, po na mungajnë. Mshile dyqonën, qa po duhet, më kurse kje. Ju lutëm, djo liem është i sëmur edhe pe dënë këtë kukullën, pa ti edhe se... Gruja, po më fatë besis. Më falë zëtri, po e fundit që ka qenë është shit te një njeri për joshta që jitu e po. Shko të folë me ato, nashtë ata je paj, po thot. Unë e pithëm ti, shko të folë me ato se më duhet që e kukull. A jene toj po shqipe që kjoj personi fungnit e po s'ka bli që ton. Ua, djoli jem, ko me më vro, mos t'ja bli. Ma je bre që ton, se gruja pe po më thot bli, jepe se s... Qype qa doj ka me bli bërlëk, okej. Okay. Mjë mro ma zëtrit, luta ma mush me ma shqit këtë kuklen se djoli jem është shumë i smunt edhe pedën që ton, be, s'kam qa mi po. O, më falë, po, une... Po më thot kjoj nuk muj asune me shku në shpi se u myt gruja. Qështë mërë gruja dhe ty pëtë mytë ka, qenë mërë këta grotë neve për në mjusin krejtë, hej, pa shara pësëm për... Okej. Okay. Edhe kështë shqipe njetë po më thotë mu, sikur une që sëmë përshkoj shpi, as kështë sëmë përshkoj kanë shpi. Une pithëm ti të lutën po më duhet kjo kukull, pa tjetër bre. Më falë, po kjo nuk është e mundshme, notën e mirë edhe gëzuar kryshlindit po më thotë. Mos bre se pasha zotis qitët në kryja ajo bre. Ha! O, gruja, po më thira mu kajtë nona. John ku je po thot djali jon po thot është smund, a jam urre kukla. O, kukla, ty. Përshëndetje mjalt, pi thot shpirt, më fal po një njeri po s'ka bletë çat kukullën e fundit në dyqan, edhe unë s'kam ku më shku tjetër kun. Tu e shme marr kët kukull patjetër, sa do që tu ku, sa do që kushtan bleje. Okej, okay, duhet gjej një rrug po thom, pi thom unë. Ma shpejt se djoll jo në shumë keq në gjendjet keqe. O, o kukla, o, o zë qa po iki. A për sheshi pëse ka njerë po thëmë. Hë, ku për shkesh, ku për shkesh, ku për shkesh. Mos bre, be ma be kukla. Be... Ku, o bre, vesh pak, mos du të me njek me kjarë në tashtë tonë. Vesh pak, ku për shkën kjo. Ka jup në kjarë. Eja, ha po iki. A, mëj gru, për shka me të bërë marë kukull, pe e zot, i narujt me atëfar... Atëfar djali, o burë. A ti shola bëndish, jo t'ja marë, qipe qëfar zemë më t'keqe ka, nosh, mërë burë, nosh. Se edhe kuj e pos ka një djali, se edhe këti ku ka... I'll follow him, I need this doll. Oke, okay, duhet me njek me kjarë, po thot, okej. Okay. Ty i pi kjarë, right? Let's go, baby, ta njek e ma atëfar. Oke, okay, jem t'u e njek, shipe. Me kjarë. Nuk e di mërë burë qa ju ka vy njerëzme kjo farë njeri super njeri bërlëg. A di pëse quat qipe super njeri bërlëg se është, që me thonë, është ketë era keqe i vjenë, është... Okej, okay, jem të e njek me kjerë qipe këtë burën. Mos më thuj që kena mu rrugë në rrugë me na po njerëzit të thonë dy burra, 50 vjetë të rrej për një kukë, kanë me na qitë nga zeta. Valla ketë faj grove. Huh, okej. Okay. Oh, what the fuck, pas në orë të shpia. Vesh pak, a po mu isha me këshur në kjerë temin që ako, a? Vesh pak, mos kom najt drit, be? Vesh pak. Okej, okay. S'ka kur gjon shqipe në kjerë. Pas në orë të shpia këti, ej, pasha zotin. Oj, gru, që am ke bon? Shumë këm ke prun, ku mërë kjo veng, shtë, oh, po s'ka me mu... Oj, gru, t'ja lo amanet fjallën. Oj, gru! Në qozës këthejmë shpira ha dije se jam me një vend s'pidi ku jam, që ku m'ke prun zotit vrap. Që shpo shjet pas na me vdik që tu, o zot, vesh pak, sun po muj mrena me him, se? Vesh pak, o bur. Ma mur menja që du t'me kontrolu në kjerë dishka une, po. Si jam të po kur gjo në kjerë, mër bur, që ako me kontrolu në kjerë? Aha, në bagaj. Po du ka me vu maskën? Edhe me marr altin, për me vron. Që më qa pa më bën gruja njeri me vron, oj gru. Që ish më njeri po më shtish me vron për një kukull mërë, o zoti. I'm sorry, I need to take the doll to my son. Më falë, po duhet me ta marr kukullën, mja që djali tem. Doli em!
Këtën pak që ndodhe më re? Më ka nërë dy veta me njerë A, i pësna myt krejt ata dhe ja pësna morë kuklën. I pësna myt, e pësna myt një familje. E pësna myt një familje për një kukull. Djalin ja ku myt atyne edhe nonën edhe Oj, gru, i shala që kjo kukull Kome, vesh në qofsha shpi Po ba, po ka bon, po më thot djali jem O pa, po më pëlqen që kjo kukull Pasha, se mas ta kapi shipe Ha, qa bon, okej, okay, tash më ka qita apet të kjo veni Apet një letër A, ko ka qaja letra njejt Vesh pak, mos më thuj su Okej, okay, kjo është e mbyllt Vesh pak, pas ka nërë të letra mu këtu Missing child Oh, thika I try to move on, but you're not her You're not my daughter No Do shta po thot me vazhdu Amo nuk jeti vajza jeme Vesh pak, mos më thuj që du të me myt vajzën teme Jo, mar mas mar se gjuna, mas mar Oh Qysh mar sash ke vajza I try to be a good father, I gave you love and you won't even look at me Jo mu nu mu kon një babi mirë Unfortunately you don't look like her, Merry Christmas Sophie Po thot Jo mu Okej, okay, të me thonë shqipe që shpeshini se që aty në fund s'mlas me shpegu i tha kjoj baba Une i thash vajzës që jë mënu mu bo një babi mirë, mirë po t'ja s'nuk më ke këshyrë mu në syn Kur s'm ke këshyrë në syn, s'm ke dosh, që e erdh kua tha me të myt Të me thonë, i kum kalzu shqipe prolla vajzës teme edhe e pas na myt Mirë po menja jem e shqipe më pas ka thonë që nuk konsh që aje vajzë a jem Adi të me thonë, iluzion Më i mjë thonë shqipe se që kjo lujm ka pëlqy shumë Nuk e di a kona e kush prej juve që komim komentu që s'ju ka pëlqy Pasha zote nuk e di ju qka menani Mirë po Tre luja kanë qenë në një shqipe Muj me thonë se një ndër lujat matë miret që soj firmas on shqikja Da me thonë Tre prolla i ka pas Tre luja me shumë kuptim Të lezeqme që me gjithë shefi kisha lujt për zdyti Por shemull adin Nuk e di shqipe po ju kisha thonë Mas dhe jenë offer festet e fund vitit Da me thonë vitiri edhe 3-4 dit Muni shqipe me bo shumë like atë që kjo video Se pasha zote ne meritën kjo loj E meritën shumë kanë punu për qëtë loja dhe kanë botë mirë Vetëm një person që nuk i dën lojnë atë nuk është njëri Nuk e bën like Që shqipe mytëne me like Komentën e sa ju ka pëlqy edhe më sarën që është me mo dhe me bo subscribe David dhe në rasur e zote Edo është pasoj e falem të shenda gjithmonit e në ju Miru pafshim Do shqimi shumë shpejt në video të rasur që vin Miru pafshim